Ministria e Mjedisit i hoqi të drejtën për të shfrytzuar malin e domorit në ngurorave, ndërkohë që 10 të tjerave i pezulloi punën. Ministri Blendi Klosi deklaroi se këto biznese kishin përfituar financiarisht, duke shkelur ligjin dhe shkaktuar një katastrofë natyrore. Me shumë të tjera, dy shkelet më të rënda që u konstatuan ishin ndryshimi kryekput i koordinatave të gërmimit nga leja në terren dhe pashu mungesa e zbatimit të ligjor të detyrimit për të rehabilituar zonën e gërmuar. Për të vjuar veprimtarinë e tyre në shkelje të çdo rregulle, ministri i Mjedisit deklaroi se këto biznese kanë gjetur mbështetjen e gjykatave. Akuza e drejtë për drejtë e ministrit Klosi për mbështetje të padrejtësisë shkoi për gjykatën administrative të qarkut Vlorë. Në vendim absurd dhe tërësisht arbitrar, gjykata administrative e qarkut Vlorë ka lejuar vejimin e gryrës së malit të shenjtë të tomorit për dy nga subjektet që është revokuar leja mjedisore. Ky vendim, me hijet forta korruptive, është bërë më shumë pisë, pasi në të njëjtën proces gjyqësor, në të njëjtën objekt ankimimi, në të njëjtën gjykatë, nga i njëjti gjyqtar, ja dhënë të drejta vetëm dy nga nëntë subjekteve që ishtin në revokim plot të lejes mjedisore. Ministri Klosi ngre disa pikë pyetje, për të cilat thot se e kanë edhe përgjigjen. Përse gjykata vendos vetëm për dy nga nëntë padit që të vazhdojmë punën, pa çka se të nëjta janë në shkelet plot të leje mjedisore. Leja mjedisore është dhënë me këto koordinata, leja e shfrytëzimit mineral është dhënë me këto koordinata, dhe e gjithë zona e malit të morit është ndruar në i gërmal mjedisore, asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Se interesat abuzive dhe korruptive të gjykatëve dhe gjyqtarëve që në përpëlitjet e fundit për para zbatimit ligjit plot vetingut janë duke bërë dëmet e fundit kundër shtetit dhe interesave të qytetarëve. Ministri Klosi deklaroi se Ministria e Mjedisit dhe Turizmit është angazhuar për të mbrojtur ligjin, ndërkohë që bëri të ditur se i ka kërkuar Këshillit të Ministrave që malin e të morrit ta vendos në listën e zonave të mbrojtura, iniciativë që do të merret edhe për malin e Krujës.